sot me datën 3 të muajt gusht, vitit 2018, cindëm e në Shqiprinë e bukur, në liserin e komanit, bukurit naturore, më të bukura në Evropë. Me vlesër kashi, jemi në tragetin e Berishës, ku do të kalojmë qastet bukura, si që të monë në Kësim Krasnici, adhërus me i plak dhe me i zjarëti për kërë të shqiptarë. Kërë e kemi në safirë special, vaun e madhë për vlesër me kashi, Kacim Suleiman, një ashtu gjela i dyti me rëndë, atër e këca Aziz, Demiri, Afrimi, po një ashtu dhe Lulin nga Danimarka e kemi këtu, po plokin Man dhe Lulin në Gjëtëpon, edhe nunin ton Anton Kushin të Palodhurin. Edhe përparimin e kemi nga Svicra, po një ashtu edhe shokur ton më dashur Josef Nohen dhe Mos Vashku. Ato u zoshin Gjëtëpon në Gjëtëpona, Ramon Shurdan, respect. A jetë kemi qenë, që si prasishtë i kemi e në shpirtit, e mbrojë për fjorin, si ndorë, ku të që e, është artishtë në merituar, për fjorin, si ndorë,